pa thëna do t'i themi tani. Rubrika e fundit për mbrëmjen e sonte vjen në vazhdim për ju. Pasha jetën është produksioni i fundit muzikor nga Mike që erdhi në duet me Capital T. Kjo këngë vazhdon të kryesojë të gjitha top listat muzikore shqiptare e madje të jetë ndër më të kërkuarat në klabe. Por derisa suksesi vazhdon për Pasha jetën, Mike ka nisur punë për një tjetër këngë, të herë solo. Gjatë kësaj jave ai ka realizuar disa demo në studion Royal Music Group, teksa teksti do të ketë gjithmonë dorën e tij. Janë bërë 2 javë nga publikimi i Pa Ty që erdhi në duet me Argentina Ramosaj. Ky bashkim forca mes venit të artistës duke të jetë një zgjedhje e dur pasi që milionat e shikimeve vetë janë regjistruar në YouTube. Mirë po pa bërë muajin, se Ven Saraçi do të publikojë një tjetër produksion muzikor, e po ashtu sërish në duet. Emri i artistës nuk është bërë akoma i ditur, teksa xhirimet e klipit do të nisin me intermedia javën tjetër. Reperi shqiptar që bën namin në Gjermani para pak ditëve ka qëndruar në Shqipëri përkatësisht në Durrës për projektin e ri nga ai. Kjo këngë do të jetë në duet me Noizi, një bashkëpunim që po ecën mirë mes 2 artistëve. Edhe klipi do të xhirohet në Shqipëri e publikimi pritet të bëhet në qershor, kur do të fillojnë edhe koncertet e Azetit në Trojes shqiptare. Tela Haxhiraj ka kohë që ka paralajmëruar një projekt të ri, videoklipi se cilët do të realizohej në Kosovë, por kjo nuk do të ndodhë. Për shkak të disa problemeve teknike, Haxhiraj ka menduar që spotin ta realizojë në Shqipëri dhe jo një, por 2 njëkohësisht. Brenda pak ditësh do të publikohet projekti i parë, e nuk do të vonoj shumë, edhe lançimi i spotit të dytë për këtë vit.